Shtupina nesër besoj një tjetër sfide vështirë për vllaznin, as më tepër duke parë situatën e kohëve të fundit me dy humbje rradhë. Të mbledhen këto dy humbje kanë një ku të lëtartë, por gjithsesi futbolli kështu është, ka momente të mira, ka momente të vështira, por gjithsesi skuadra duhet të tregojnë që ka forca me dal, po se kena tregu, po gjithsesi nuk janë të mira këto oscilacione, shumë neshje të mira, shumë neshje të dobta, por gjithsesi tash duhet shojmë përpara. Disa mungesa edhe nesër, sa do të ndikojnë tek skuadra? Normal që çdo mungesë ndikon skuadra, pas janë për këtu për formacion. Por çdo lojtar që do të hinë do të japin maksimumin që me lojrat e tyre me egun e tyre mund të zanë formacionin, pasi diferencat janë shumë vogla në skuadër. Çfarë po ndodh me skuadrën? Pse këto kjo rënë një dy ndeshje të fundit? Them drejtën, skuadra nuk është se ka luajtur keq me luftëtarin, pavarësisht humjes. Skuadra luajti mirë, na zunë në disa momente jo të përqendruar. Gjithsesi neshja me Laçin ishte neshja shumë e dobë për ne dhe duhet ta harrojmë sa më shpejt. Duke di farë ftohje mes trajnerit dhe skuadrës si për pak nga citën në eshëm i fundit, ka filluar normalizim? Jo, trajneri e njën shumë neshën, nuk e pranën hupjen, një gjithmonë në fletë që mos pranojmë hupjen, pranën e trajneri mërzitë dhe ka drejtë që mërzitë, pasi në skuadrë nuk lejon kështë oscilacionesh. Kjo skuadrë në qëse vrapon shumë, ka ego, mundet me fitu, në qëse skuadrë nuk ka dëshirë me lujtë, nuk vrapon ashtë sa duhet, mund të mujë gjdo kundështarë. Pra mund të nërëshoj skuadra në këtë neshën e Karasim me Laçin? Ska që nërëshon shumë, thjesht duhet t'jena shumë me dëshirë, t'kina shumë ego, të fitojmë dy luftimet, pasi qdo dy luftim mund të fitojmë neshën. Kabinati Shqiptar për shive se nuk ka diferenca, dhe thjesht ajo skuadra që vrapon, edhe është e vëmendshme në fushën e lojës ajo fiton. Të uta një skuadrë me traditë, por është në pozitë shumë të vështirë. Të gjitha skuadrat përballë vllaznisë janë në këto pozita dhe kërkojnë pikë. Them drejtën, këtu jemi mërzitën më shumë në këshilloj neshesh, pasi disa herë vllaznia këto skuadrat që janë jashtë lojet, po i fusim lojë duke na mujt ne, gjë që nuk na falet. Prandaj ne duhet të përfitojmë nga gjëna të ucë, pasi nuk është gjëja e mirë. Vllaznia nuk është se ka gjëja e mirë, por të paktën pikë ti kena. Që mos të rrezikojmë, gjithsesi duhet thashë të përfitojmë ne nga gjëja që tuta. Marrëdhëniet me drejtuesit si janë te drejtuesit e klubit, të duket se ato nuk janë shumë pranë skuadrës kohët e fundit. Jo, s'ka në largësi, thjesht ato merren me punët e tyre që ta kanë. Analiza teknike e bën trajneri me drejtorin teknik, kështu që çdo gjë është në rregull. Pavarësisht se pak mërzia është skuadër për hupje, por çdo gjë është në rregull në klub. Ku e parashikon shtupina mbylljen e vitit 2016, çfarë pozicion? Shpresojmë të veni 5, po duhet besojmë më shumë te kam tona dhe thash duhet kena karakter më të fort për çdo lojtar dhe vrapimi edhe egoja në fushën e lojës do ta zgjojnë vendin e 5, jo vetëm me fjalë. Ju gjithmonë udhtoni si mbrëmje si jashtë për 3 pikë. Do të ishte i kënaqshëm edhe barazimi përballë Teutës, ambicioze për pikë. Tishim më përpara do ta pranoshë barazimin, por se si kanë ardhur situatat, një fitore do të kthehte qetësinë në klubin tonë. Seria golave për Shtupinën, se jeni kërcënuar si më mirë i vllaznisë. Do të vazhdoj. Sa herë që unë premtoj gol, neshin tjetër nuk shënoi. Kështu që nuk mundem të premtoj asnjë gjë, vazhdoj punën time. Jam mundu me dhënë maksimumin në të role që më ka vendosur trajneri, por gjithsesi nuk jam i kënaqur me veten, pasi në futboll nuk ka maksimum asnjëherë. Faleminderit. Faleminderit. Doi! Telefon për para. Lut. Ej. Mirë.